Sot janë zgjedhjet në Amerikë. Kush mendoni që është më mirë për Shqipërinë për të fituar, Donald Trump apo Kamala Harris? Donald Trump. Donald Trump, pse mendoni kështu? Ka gjoks. Është burr shteti. Harris. Po, më meriton. Është gjë është një udhëse re me diapazon, me kulturë, me perspektivë. Mendoni se do ishte më mirë edhe për Shqipërinë, pra duke i parë gjërat politikisht si një zgjedhje, si një alternativë? Po, po. Si do ndikonte për vendin tonë? Do ndikonte shumë mirë. Kamala Harris. Atë mendoj. Ose atë kam qef të fitoj. Ndoshta do bëj diçka më shumë. Më ndesha Trumpin. Trumpin, përse Trump? Më pëlqen më shumë. Kamala Harris. Përse? Përse sa është më mirë për ne? Kamala. E shkëlqyer. Po ato do. Qitir na. Pse dhe unë atje jetoj, unë jam me Donaldin. Donald? Pse mendon që? Donaldi është beshte shumë i mirë, kemi jetuar shumë, shumë mirë me atë. Shumë mirë, me, do me thënë me gjendjet mirë ekonomike, në punë, me të tëra. Me të tëra, s'na mungon të gjë. Plus për mosha tona njërë, kurse me këte, jo. Më vjen keq më ndojik, jo, jo. Këta luftra dua në birë, popullin nuk do luftra. Kamela Harris. Për mua do në Trump. Për se ju pëlqen? Për arsye, para një herë që duke unë ishte nga Amerika, këte Amerika, ky që ishte, nuk la Afrikan, nuk la Aziatik, pa futur e ka bërë Amerikën lëmsh. Të pak në të këtë regullin si popull Amerikan, pastaja vjen regullin dhe tek ne. Se jemi bërë qorap dhe ne mkeqë akoma sa duhet, këshu që mendimi im ndëroj këtë fitoj aji. Kamala. Përsta. Sepse është... Sepse njëtë edhe të qeshur, edhe të qeshur e ka të bukur. Trumpi është sani original, s'kur ka pjell një nënë. Isha la të fitoj një grua se i bëhet më mirë, se s'ka provu Amerika në herë një grua e presidente. Mirë, pikrish kur duaj, kam curi në studio në këto momente, mos tem sonte, dhe nise është sot. Jemi në orën 1:39 të mëngjesit. Mëngjes. Dhe nuk pushojmë së surprizuar nga shqiptarët, dhe mëngjes, në mëngjes, në drek, në dark, ja, kam thënë që janë popull politik, ju e që në vion tjetë qëndrimi im. Ti u surprizove dhe thoje si ka mundësi që e kanë ndjekur në këtë nivel apo? Jo. Jo, rrugës duke ardhur këtu po më thoshin njerëzit ku do shkosh, se janë lokalet hapur gjitha ekranet e topi, duke të parë ty. Edhe po i thosha do jap lajmet me gridën. Më thoshë si do japësh lajmet me gridën? Po do jap lajmet me gridën. Lajmet po japim. Në dy të natës edicion special ëndra ime më në fund u realizua, është fantastike të japësh lajmet me ty, me ju. Po, zjente gjithë Tirana, unë di kam edhe komunikime me emigrantë në Amerikë, Shqipëria gati-gati po funksionon si shteti 51 i Shtetet Bashkuara, do të thënë, gati-gati më shumë kemi në ankth këtu se kush do fitojë në Amerikë, se sa vetë amerikanët. Sigurisht, shqiptarët ndajen mes, jo me ideologi, me sa kam kuptuar. Jo, edhe, në Shqipëri, se më... Në shqiptarët e Amerikës ndajnë jo me ideologji, po më thanë që vota jonë kalon nga stomaku. Që do më thanë? Që janë vota pragmatiste, realiste, dhe vota të cilat kalojnë më shumë nga kandidati që jep më shumë premtime ekonomike. Dhe shqiptarët tanë të paktën në Amerikë, në shumicën prej tyre, janë të bindur që me Trumpin kanë patur gjendje ekonomike më të mirë. Kështë rezulton nga bisedat? Nga bisedat, nga vox popet, nga ato që mund të kemë. Ndërkohë që gratë tona në Amerikë, do me thënë shqiptarët e Amerikane, në një simpati gjinore janë më shumë me Kamala Harrisin. Do me thënë nuk janë me burrat? Jo, nuk janë me burrat e tyre, janë ka një lloj solidariteti mes grave. Po kjo ndarje gjinore është bërë dhe me Amerikanet. Kamala Harris ka një vot jashtëzakonshme të gjinisë femërore, gjinie e cila ka pritur me shekuj mbas sufrazhetave të famshme të Anglisë ku morën të drejtën e votimit, ka pritur me shekuj që pse jo vendi më të fuqishëm të botës ta drejtojë një president e grua. Kështu që ti thua do ta ketë votën e grave në Shtetet e Bashkuara po. Edhe të grave tona po, të cilat ju e dini që nuk është se pyesin shumë burrat kur votojnë ose bëjnë sikur i pyesin. Më përqenë shumë edhe të grave tona. Edhe të grave tona. Nuk di ku e gjete këtë term, por e di që ajo lidhje drejt për drejt që kam Shtetet Bashkuara dhe një Arbana Xhara,
Ja, më kushto të njëjtën gjë. Është një nga zërat publike dhe një nga gazetarët që është në gjendje që të regjistrin tënd midis cinizmit dhe analizës ta amplifikoj mirë. Arban, përshëndetje. Përshëndetje Greta dhe gjithë në studio. Kënaqësi, jam vetëm Arjan Curri në këtë moment, se do të kem lidhje të një pasnjëshme të drejtë për drejta. Si u arrit deri këtu, në këtë fushat zgjedhore e angazhuar, apo jo? Ti vetë. Pika parë, nuk mbahet me në historinë amerikane të këtë pasur një fushat të tillë, kaq afër. Jemi duke i përcjellur 7 shtetet e luhatura dhe vëmendja është kryesisht atje. Dhe që të dyja anët, republikanët apo demokratët, nuk mund t'japin përgjigje as dalin me ndonjë deklarat të ngutur se cili do të fitoj. Tash për tash CNN e patë një raport ku thotë se dhe Trump ndihet pak i irrituar sepse nuk mund të dalë, nuk mund të merren vesh sonte rezultatet. Të gjithë janë fokusuar në Pennsylvania, se çfarë do të ndodhë për shkak se votën elektorale ka më të lartë, 19, dhe aty është bërë përpjekje që votuesi pa vendosur të nxirret në orët e vona. Disa vende, shtete kanë mbyllur vetë votimet dhe kanë nisur disa rezultate preliminare të dalin, mirë po ende është herët sepse po ndryshojnë përqindjet. Në ato, në bazat elektorale të republikanëve aty është duke dominuar ende Trump. Në anën tjetër kemi këto si që tha 7 shtetet dhe Arizona është 3% në e përsi Trump për shkak të kufirit me Meksikën dhe temës e emigrantëve ilegal. Kështu që aty janë votuesit më tepër që kundërshtojnë demokratët. Në anën tjetër në Michigan, Harris është në përsi me 1%. Michigan ka një popullsi më të madhe arabo-amerikane dhe për shkak të luftës në Gaza, dhe pse kanë qenë kritikë ndaj administratës Biden, ata dinë se pra përsin që Trump ka me Netanyahu, kështu që i japi një mbështetje pak më të madhe pra, Kamala Harris. Erdhi një moment tjetër, në politikën amerikane ku mbështetësit e Palestinës apo rripit Gazës kanë një influencë të vërtet edhe në këtë ndarje. Është